E a mendon me rrit numrin? Po, qysh jo, valla. Te 100 po, E valla. sa është vështirë mu kujdes për dele? Jo, vallaj, delet ma kallaj janë. Vallaj, një dele me kenë 450. Kështu i kena blejen ka 220. Jo, valla, s'kena apliku në lastik që atë i kena msheljen, gjithë dimnin. Po. Sa i ki gjithsej? 58. 58 dele. I pas ke qetha? Po, i kena qejfën. A ke po kur ti qeth duke ma të zajfta? Po. I kena qejfë, valla, që një dy javë. E a mendon me rrit numrin? Po, qysh jo, valla, menojna. Deri sa do me çu numrin? Po, ty be, te sa të ke mundësi. Te 100 po, E valla. sa është vështirë mu kujdes për dele? Jo, vallaj, delet ma kallaj janë. Ma lehtë me dele. Ma lehtë me Pse dele. po thu? Me dele ma kallaj se rrinë ma mirë. Edhe, Me sa Po. e ke nis prej dele? po, 35 i kena ble. Tani e çka janë shtuan, Apo merrni subvencione? jo, valla, hala i kena shti që tash letrat si kena marrë hala. Jo, si kanë qitën, si kanë qitë hala, ku me E kështu ditë. aplika, për shtolla keni? Jo, s'kena, valla. A keni apliku për shtolla? Jo, valla, s'kena apliku në lastik që atë i kena msheljen, gjithë dimnin. Po ty bezdi, dikush po thojnë s'pja vjapin. Qështu? Sa po shkon një dele, një këngj? Vallaj një dele me kenë që 450. Po i kishin shtrajtu pak rritë Po, çmimi. 450, kështu i kena blejen ka 220, më do këtë A ja bërë. Kam, shohëri kësaj pune? po, ja Sa dal shëni. fitime, mja shti lapsin. Po një herë, për herë pari kena ble si vjetë, para vitit ri. Para vitit ri kena marrë, tash të ta këshyrëm. Si vjetë s'kena shumë e shitë se janë kingjat e vagën. Tash për Bajram a ka. Po, për Bajram një dy kena shit, një dashën e dele, tjerat hala. A ka një emër, a cila është më e veçanta? Ke Alla emnit si kena lanë heq. Kejt një emër, që është. shumë mirë, shumë mirë. Halal të koftë që nuk e grue fort edhe pikëshër shumë. Jo, la se ti lëshojnë sabat dhe pak para juve veç se i pruna. Prej mëngjesit. Po, deri në prej orës 8, mëngjes, deri orën 1 e aksham. Me çka gjysë. kujdesesh? Me që ato ma shumë, burri veç kur t'jenë shtunave dilo. I rum. A lodhesh na herë? Me thonë Po se ty bej, ju, edhe ju, valla, ja. Mirë, te që të mirë, elhamdulillah, mirë. Halal të koftë, faleminderit Po. shumë. Për shëndes, kënaqësi që të pata e erdha atë. Faleminderit shumë. E që sa kohë the mirë është me tu? Që 20 vjetë, se përpara me lësha lopën, e shitsha gjizën, e shitsha djathin, qumshtin. Mu vallaj për veti unë pëlqen. E që ty në vjef kena po hajrin bëllë të që tasht. Ka vallaj ka fitim, me dasht ka. Mishi shtrejt vallaj shkon. Përshëndetje miq të mi nga Ona Dea. Sot ndodhem në fshatin Busi, ku kom ardhur me taku fermeren Shyrete Gashi, e cila është një grua mjaft punëtore dhe e suksesshme. E për më shumë detaje, qëndroni me neve. Përshëndetje, e lodhë si. Ja, ka pak. Qysh po të shkon puna? Mirë, mirë, mirë. Këtu i keni sa lopë i keni? Po tash i kena 17, na kanë mejtën. 17. Sa i Po. keni pas? 28 i kena pasën. Se po tonë e kanë meta, i keni shit a qa? Jo, se kena shit, po na i kanë mytë kështu. I kanë marrë, një në ardhë të shtëpia i kanë marrë, një matë po i kanë mytë. Pe tre matë po na kanë dalë dy mirë që të dyja. Po pse thanë të smuta që janë edhe na i morën. Ve 17 vjetat na kanë mejtë vogël. Qështu? Sa është e vështirë më kujdes për to? Sa ja delte? Po ty be dhe zar nuk është, po Sa shosh më mirë me to, deri në sa met me po to? vallojnë 7 quna, me mëngjes, në ora 8 i lëshaj. I qas mikullohet në fush. Punë e lehtë s'është, a? Po edhe zorshme s'është, po E fitim a ka, sa ja shë njeri hajrin kësaj? Ka, vallaj, ka fitim, me dasht ka. Te në ora 1 i maj, në ora 1 i bien në drek, në ora 4 i lëshaj. Cilat janë dobitë e mira që i marrim na prej lopëve? Po ty, bes po di që më thonë, Mishe, sa po shkon? mishi shtrejt, vallaj shkon. Sa po shkon? Vallaj e me 10. 12, shka. E qumshti, qa bo me qumshti tash? Ja qumshtin s'e pina, valla. Pse? Pse, na kanë që na kanë thonë qumshtin tash s'e pina. Heq. Ja, mo heq. Mo qumshtin heq. Janë dy, po nuk e pina, se na kanë thonë mos me pije. E që sa kohë the mirresh me to? Që 20 vjetë me to. Që 20 vjetë. Që ke nisë fillim, sa i ke pas? Pej një lopës. Prej një lopës. Pej një lopës jem bo qëto 28 copa. A ketë ideja jote, dëshira jote? Jalla dëshira burrit ma shumë. E ti këtu e ke ardhë martume, dhe me thonë ja ke martume. Po, tani pej një jave u bënën qëto, po që si u një fatin a qëlla i morën qëto edhe. A më shumë bukur me konë gratë fermera? A qysh ja. Mu vëllaj për veti unë pëlqen. Unë pëlqen se pej qëty në vjef kena po hajrin boll të i qëtasht. Edhe po jepet mundësia tash edhe grave me se... Se një veç peshat për shembull 1500, një lopë që ashtë me veç me kaunën, kushton. Po jepet mundësia e po që prej shpis me një serë, me një lopë, me një po, diçka. Se përpara melsha lopën, e shitsha gjizën, e shitsha djathin, qumshtin, pej tyna. Prej tënave, Po, prej tënave, po, një rrugë nxërsha gjithë.